ne po angazhohemi në një në një debat dhe dialog intensiv me qytetarët. Ne duhet të angazhohemi në një komunikim intensiv në mediat sociale, në Facebook, Instagram, TikTok. Në moshën 45 vjeçare janë mënyra kryesore komunikimit sot në Shqipëri. Nuk mund vetëm në mërë, duhet ta konsiderojmë mision në këtë. Pra, është... Terri është kriteri kësaj qeverie. Errësira. Errësira është. Nuk rrinë dot këta pa përdor metodat e vjetra. Janë një sekt i veçantë. Pra, e ka këta se janë, do thënë, kanë frikë nga fjala. Dhe ju themu një gjë, kur këtyr u ka hyrë frika nga fjala, janë të pashpresë.